nxitje. Ufa. Shë kjo koka flejt, shë. Nanush! Nanush! O, nanush! O, kuku! O, qyqe! O, a fërët, që të ne fytëm së të mosni? O, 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 rif! O, o, budol! Qa ki mori? O, së fërë, vete me skej! O, qa ki mori? O, të ljo! Kështë qa ki? Kjo mori nanush! A, me ta së mu për nanushin! O, në gdi! O, shtë ju mori qanina? Në lëtë bise, pa, sa dhe vëllë, fa, stë jëtë, në ke orë, ti. E shumë më radi. O, zëtë, ha. Në të adu më re. Do me mytë, që është të një të një të një. Lëmë të mes. A thash më re më shkruj me dur. O, lëtë të mes. Thërma policin. Më radi. Thërma policin. O, thërma policin. O, shtë në që të fytë, të më radi. O, thërma policin gërë klanë. Që kemë në qëtë anë, oj, këfilë, qupi, qupi, oj. Kërë Ripo! E që kje më radi? A u qëve? Që shëm që me imatim kom qëtë dhe stash në ashtanin e të ndohë. A jë rojtë e nërmën kërë e rikë shpitone? Më radi! A jë në? Shpijë të e nësë janë në gërë. Bo shëmë shtremë në bodë e vazë. Mete, mete, që ato se le vjetë tone? Jo, për shëtë zëmi rosti, për për vehni mua shka, që më majhë për e... Mirë, për të abuj më radi se... Hiqë mu largë A kje ka ndu? Qatë ku bo, mori. Qysh me qaj ke boj kësirë Facebook mjeses? Qe përsa, ta e morë me të mytë me dorët mja. Ty o bo grove të holkët like aja ty. Qa ko lidi që pjabon aji like, e jo që pjabon i burraft holkët like që apëkoj. Qysh me pjabon më shqipë të tire kuj në e të në. Nisat like shtë vjet i ku bo kujt like, as niko e lojko, as qysh bot lojko. A penine me radi qysh në e. Qysh në e qysh në e qysh Foqe në zezë të nërqit, plës të shku këtë. Ka me jek, ato a jek e më radisë, ato më mdo me... Ka me jek? Bezë, si qa së rjetë. Njetën se kom ja jek. Si më radisë? Qa të kom ja lanë? He qa së rjetë? E vetë sa të tako i beshën se krejtë kom i ka ndzu qa i në të bojë. Qa po bojnë e na vetëm? Qa po bojnë e mëri? Qa po bane? Qëpë këmi kaldu, që shi i donë le për porë, që shi... Kë e kiti atë jaronin tënë kutë, e? Ata mi e të aboni. Që me jaranë mëni që pëm kopesh tash mune. Aj që dveke këto e ushtera e shë ty u të ligavë shë kur dveke. Gjemshitja? Pëm, ka kaldu mu ta kalushi. Që shtatë shi dreshën, të më përmanë manë, gjemshitin këtë krizë. E aj shokri gjemshitit, kësona. Kur? A për një, me ra dim, sa bërë, sa ma fërë. Po, pas edhe ty të kruj ke bëth, a dhe shkojnë park, a dhe shkojnë park. Kua, he, he, krejti dionë. Aj, pas e kam duhe me adja sestë. Se kom kam zumër i rënë e vetë në ka po. O, cyqë, qërë. Kërë kom i kam du beqë, se dhe kom i thonë kejtë në Facebook i ko. Pa, shazë, e të zgudza mi kam du, se me kjo të të myti. Në dhebit, mëte, mëte, që të mësë Në të mështë kretë, apo shabë, shabë, më radhjit së pryna, se këtë rjenë tone, pesë du pe kotët nusë. Më shkej kokë, adi që bëbje pasha një vlotë hazeti, pesë i ko, pa ta kokë në shindje. I kam në menë atë, kam menë, kam zemë radhjit së menë i kam. Më mëj më shlanë dhe problem plesni, se ke më dopi beqës, beqëa i tre dhe shumë. Shola dohë. Sa kisë në prejë, nëj, ku të avi. Shola sonë të dohë. Qyre, për më radhjit së shlutët, po ko, qërë dhe me bo, dhe vrëcune. A ti për i goti do të me kom kapirle, mësë mi morë nga të zemë. E Dëvërëtërita! Dhe sto ma ba ma bjena jartoke, qa bëjt me pesni dhe të mu fur me kanap. Po ne ma, dhe pse pa qa pa dyne, pse mas mas jetë të bonaj sen? Ja me bon bunes, po do me gjitë naj bunes, os me mërnu me ta. Vëse kja ta fort me ta pruvëlloj se gjithë se... Ka një pranu e vatin Facebook? Ka një pranu, ma se pranu ma kërkën, qa dihë në kërë ka pranu aj? Ja, kështë, gjyshe, kështë pranu mje, ke në dhamë ato me fëtë të borë. Ka pranu, ka të e marandi. Kështë të disha sanu në sensë. Morisha ku pranu në sensë, ku pranu. Aja pashka një tata, një blurë, me radiku, me risha i panë. Qa ka me i bo? Qa ka me i bo, ma i me shku pa i një... E prijek, e ma di të hau... Ka një qka me që e prijek, pa i një... Se po të hanë... Qe ngur... E te kur pashka të gjene këllogu... A me... Kështu... Me më më zera... Qa kjo e me radi kuhina të që shumë kom peqe... E vaj pa të prijek... Florina i me radi së më ka pokor... Aaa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 a
Nu, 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 nu,
Ma i morën e pitu e për fatë problem, që ku një ik me këfil të të shumë, edhe më shumë kesh, më shumë kesh. Pa përse më radishtë me ta, ala, apo më le të rrinë. Të kërvoj me rrinë. Apo më le. Po i më shmune shme rrinë. Të kërvoj me radishtë. Po të guhe me ta dhamë. E shtrengoj me radishtë. Po shumë, zëti. Një më radishtë i bërë. Mo shumë shtini mu më bo nërgozë, të dy jam përështë i gjuj pita rase. Ai më radhë te pi do unë sa katastro. Ama po të bëj të los. Jo s'po ta bëj valla se s'ki të vrej të marrë me ushtru karate sa në sportin se kam të. Po pe li bëj. A pa se shi. Hingereske. Jo që non stop del pusht. Ka pen shi. A shet e pres. Kal mori me kop? Shembull pe bëj. Na dia te pres pusht. A shkoj. Shko pre te pusht kur del kjo se kjo zdrua pa dal. Rreh në shehë edhe jo shet dikush, ja jo don dikush, ja jo nimon dikush. Edhe rreha jashtë shtëpisë është këtë tërsan. Ty të rrok ligji do të bësh. Ne ron irin shpit vetë. Katastrofë 20 vjet bën si han. Edhe më tani besën me sy se nuk vjen vizit në burg korrë diu në beca që. Çka ja bordha? Automatikisht e xhon. Çora çora. Te cilla e bordha? E xhoni tjetër. U na marrë të fuaj. Po besa diçka e bordha. Po ndra? Po buot, po thot buot. Buot, o buot, buot. Pas sa më ke prekë vetë no po buot. Ke o po buot. Oh. Po marrë di më ke. Oh. Ah, çka çka ke shë marrë? Marrë. Ai lulën çofum ke mor. Morë skovarën e çof njëri vetë sirrë. Ku si ka sa mërë këtë? O, za si për të uret e ki që të reje. Si që ka? Për dhe uret. Gjithë kom shtilet. Si për dhe uret. Allohi, si për... Dhe ta ojo që qëmë kështë... Si për dhe uret, vëndoj më adis me rimo. E asë me se si për dhe uret të ka bukerje. Se shko ka plos, a vëdim? Qua të ta dhejë më bosh që që është për dhe uret. Hajtë që sojnë, asë po mirë, da mohis me ta. Isha së ojë. Pa e kështë tira unë i beqen marrë këtë unë, ha? Me më thotë që në mani Facebook. Po pa me sa ty të ka kru bëhë, e kom ka tënë. Mori unë, ata që kështë ajo shu që e me këmëtori a shurit a zizaj, edhe kështë unë aty me najta ajo me pikove tash, hajtë këtë ina pak të rifa, dje që kanë jenë me bo mirë. Po, dhe të jeni beses me bukën dhe me kom ka tënë i kajtë. Po dhe ato më tha, mori qelma. Kështë pranua, doktore, asa, kështë pranua, vëtërënore. Kështë pranu, kretë, fotë, së në zese, kështë buhe të... Vjen ajo veterinari, ajo këqyrë beqa? A, e këqyrë si të zi. Veterinari është mjekë e lëgjove, e beqa. Qa është, qa të shkuj ke mjekë e lëgjove, mjekë e lëgjove, stuja të zi, a shkuj. Pa, në dirë që t'ja i mirë, për do këtë beqa, po qa si gjoja, ma gjo se gjoja është beqa. A, për i shë e të ndajka. Shë e të shë e Hajt, që ty benin një asë i rrëhë një asë i fajtërë, në rrëhë që u kërë shëbovë. O, më rrëhë, që këmë të mytë! A va mohe e ljule, mësë më mohe mërë, për me radije, pa dhe bombe! Shë, rifa, dhija, rifa, ljule, ljule, rifa, rifa, në kërë shëbovë, jo, a me radije, pa dhja mire! A, lale, që! A, lale, Më radi ta më ta rien. Më ta plosë më radi. Të e plosë më radi në ke lohë. Aaaa, në në! Ta, të sëllë më radi. A kuku! Sëllë, sëllë. Ika i lule, ikë se hangër dreqë. Ika i lule, ikë. Ku po shka të rati? Oj, më radi. Që për kruesht? O, ma hinëm kërë sakatu. Vandë që ka jemi të vejuash. Pa hinëm për çka? Më tolë atë. Në cëllë aty? Ojna ke sakatu më radi, edhe dhe që ata deshëru s'la. Unë e një qinë herë tash më së më banin mu nervaz. U qyqe. Të përkaj kollin, ashtat ka djek pak, pa kam duhe në ronë. Ty me kam qatë bajsis, po fa shëtë. Se edhe lullë s'tri heri rash. Gjëna, pëse ja hina, so jeri e më radi. Gjëna, më dhejmë, dhe lullë. Pa mirë bërë i pa di, a folim që të më herë të tash du të mi senet me të mirë mi morë. Lyë, s'kem po gutë, në po më vlokit zakë. Po më shu gutë, dresë që e honë këtë punë, se dhe me bo punën mëtë. Ta men, të edhe më. A dhe zë milon venë vjeti këtu më fëshkasëv, ku dhe me shku më ti më fëshkasëv, a dhe me nëjtë veç katona? Jo, mu s'kam ku e qëri këtë gëj. Dhe më prish venin edhe mu, une me nëzim ullës të tre, dhe qëri me zëri këm hilu ullës të se s'ka dosht, këmë më prëmu më. Lule, shola ma ban halal që asile e tra mërë. Kërkaj folje të të e kërza tjetër, se shkajan edhe ishtë tukojt shkollve të përsh, një Allah për të ku shkaj. Këthi, mëra, di këthi. Se i kohë dhe këni, edhe kjo një dytre vlasni, i mërë, pasha zhëtë me bomi tirë, të loshe këm e të bo, po kërkaj folje, falje se, aja kështë qële dhe të me konë në vendë qojnë a Facebookën? Va vohe, po vetë zdi.
Rani? E që apri që ahund? O, guta mirë, o, e refat dit vrof të adlohe, ha, që? Thuj, lune, se ka nëm vete për zolle. Thuj, hamam, shkaj, në shola kvehet. Që shme kësë? Asë më dihin anë zëna. Ma heret me bënum, laft ashtë më mërë me të mirë. Duhet me politikë të, se janë të fuel të, të me dialogë. Këtë dyja jam unë me dialogë, këtë kjo si rusi me luftë. Alo, ja i moni jam ka shti se thej, ke shëshë kusha paska bu lajkë, shëshë shëshë besë, s'ke mjek dja dhamë. Po dhe, bënë me men taj moni s'ti. A dit jam e aj moni ndeshë një gri. A, ja kejtë më shti aj lule, Allah hile që thu ka thonë do dhe më falj, falj. Në me herë gjëna, s'kam fajnë. Po, në është të një fajnë të tash më falë. A pa me ardi, me kalu pa kohë me tërë. Me ardi njerë kur për i hubë, më zëllë asë për dhe ku ashtë. Lëtë, shka jam shumë, thujtë kërkan folje, doda. A vloj, kam i pru mëlla, dorda, kumla, gjithë, s'ka jam i në gjëna. E, lule që është me këtë. Me shqip tash bre, më së godë bre, më bre. Më lohë, më ardi më dhemë. Kuj, Zhak, kome në ngrejt, din ka të po. Ja, ke më radi e sile, ty të rehaj. Po s'po të qore, pak asoj, pak ty zemi roves njënës, për qeni hund. O, më bon, ke vretue. Kom vretue, isha Allah. Soher i ro, asaj e që, soher i ro. Kutra o shej? Që të vëlloj, që të në koke. U të në zif, taj a koke, ora dhe. A, o, lule, s'kujre. Dhe vasaj vëllaj koke, në kryje, bëll, vez dit. Herë, dvo. Dhe rafë Unë e për kërkaj folje nusës. Se më hypi tensioni më hypi. A në anë isho da ty për gjdy, për shkaj o nësë. Ty, shënë shëndrim, shënë dresë në ty. Hajtë, hajtë më radi lëftë. Hajtë për shpi edhe ditë, thirë më sajtë e ma. Hajtë bojtë bërë. A ma hajtë e salomi, për lullës më falë. Hajtë. Qanë, që qanë. Salomi më falë. Hërë, hërë, kë. Kë. Ka që bëna për Dhe këshyri këtë shpi, pa lashtis në oj, do të shpa shpi e mirë, pa buke në ka këthy. Arveni për lo, u guta, njera onë. Ja, plesni për që i përjetojën e qëtë rostin, familje temë, me mëtër që shtojnë, me re, më mëzirë tëllë. Unë e lë me shëqërë që shkaja i tranila jam, thashe që ta qam ka me të jetaj e lumë të re me gzim, kur një ditë borë se poshë. Ja kopët ma to, ja këtë tjetra me këto, ja këto kur rëhatë zëti si boni. Ja dhe bolë për mënyë e në pjo fujë, lisa për mëjë këshë si me modja, mëni brem, kur dami fujë, si të renta. Që më hypi tensioni, më hypi treqinë më shkaj. Shëqërë që s'ko radarë për tension, që në nisin herish aronë radarën me tension. Që shërë. Dhe vëllohi me radistë ka dzeva he që pa vi. Një shodha po që lanë të bënesa, se s'kam që atë bëjlysh ka jenë se. Dëhet me qëllë këtë gëj me këtë me radhi. Më dur kë shpirët, po larkë. Edhe në këtë fanë 700 këflorë të liftis për djasme, për e ka së të dymë, më rëva, për zëshka rëzë të maradija. Shola është në bënisë, ha? Mirë dita, të që? O, më radi se kështë të këshyrë. Sot modë në ta kështë këtë? Donat më janë. O, që që pashë të dhërë? Da të lullës, da të mija, da të harisit. A tha shfa fjole në mësë. Sëna e mërë gëzë, a është mirë që si jetë më radi mirë. A jenë kësaj të hesë të në telefon. Ty për për mirë e ke bo. Se edhe në vetës të se bëdallme. E, më radi, a da se ka me të kaldu dhe qka. Hidi se që t'ja stak, që t'ja se... A vallohe pe hidisi. Ma heret kështë rrëtë, që t'ja... Lumja, ti lumja që pa përshonë, knose, më radi mëtre, a më knose. Që shenë janë i mirë, kështë... Vallohe mire, më radi me thonë mirë. Me jetë që vetë. E ty be deshë të në kry mire, në kry ty be kushës, më radis jam, his kushës. Se mare që aki e? Lo, hirda me t'kallzu e thashe s'pethi rëbë, se me shash përshkoj dejtu më radia. Po thera thënë telefona e rrifë, të shava lohë, se thera. E ti vi për pjezë, më radje këmë suke tullë.
Edhe Vitor, no, hajt, hajt, me në... Po e që që delë të jemë, më se më kallë dhe sa ke hje kullës dhe jorë, se e di u dhe më përmenë shmëri. Po ta bëjt, thash pak ma interesant me mgu ma shumë, thash se pa hajt zhët. Mëri të të nguja. E, që kështë të nëj, mëri që shke mërja, e gjak bonja. Huj ty be, pasha zhëtë, no. Po shke mëj që e të thonë. Që e gjak bonja mëtra jëtë, be zëzorja, mëri ke kam amyt. Becen, o... Qa je mali të folë qysh të ta mytë becen? Pasha dhët hastrijet i sen s'kena dit jenë në konë që atë e më nadi me becen. Të bo lavë, ho, zilja, thash dhe herë vëllohi po vjen në rithi, se së konë heq. Edhe tha rritë të rithi, thash e peqeli dheren. Pa thash li e becen që shka jenë edhe për shapak të edhe jenë. Qa je mali të folë be gjizori konë të jo? E nalë dalë të jemë. Qysh me jorë pa mbozo mu? E, se në zdi ka dhe mëra di për të ka dhe qa po mi rritë po mi zgëgër dhe sytë. E të qërë bjo qa dhere. A mëra di, mëra di, mëra di. Sko më di gjove, shkur ka rëf, lupë edhe. E të robë qa mëra di. Qysh robë qa? Pa shpirt të bjen të legë beqës. Qysh me të legë? Se lëtë qka e më robë qa. Vesh kur aja gjak bonja i shkon dhir. Aj, lith nga, aj, lith nga. Uuu, së përna dha bërgjëzori para konve të becës tam. Po? Nga rif, jepi, jepi. Këna pe i barmaj një telefon? Ja, vallohi, më radhë një telefonën e kumlion të bonesa, s'kam telefon, lëtë shka. Ma, i shponihet që të pëqatja dikon pëzare. E ka harru lullja në tesha në një atë adresi, hajtë që ty dhe përmër. A te që soje që kështë të kaldu e me radirë o besë, e bësë zorja i shkon të kom fashë zesa, të kom të besës. Qa bëjke të kom të besës, e? Kaldëm për të kaldëzoj. A në thashë, o, është e bënë e besës, o, e në fagë zesë, ta japë i fri më rifë, ku diurë me japë i fri më e me radirë. Qysh me me dhonë fri? Kaldë që ta japë i fri më, prekja, prekja, plusën, a minusën, a zi, a preka, minusën, e plusën, mesa shtivretke, si japë ke frimorja hesë, a japë i bëzëzore, aja japë i rifë, a japë i bëzëzore të kopit e shtyj. Sa sa nina i thash, dërë për jokës të e mytë e beqën, o, beqës, se të qam beqës, beqës, o, sari o bo se dhjetë, se limoni, shkaj. E që o bo tash me beqën, a qua i shkret, a? E, shkaj beqës, të malkun, atë fa që zezën, që nështë amra di mytëra ju të vëzë, vëllo, he, vëllë, u kërë zezë. E, u që u beqë, amare? E, dhe tha, a ne u ne pa shkaj, po ju morë me hajdarin, hajdar. Hajde hinë mërena. Qa mi thonë nësoj mërena? Pa e ti hajdorin a? Pa shfartë poni, qka jam hajdorin, pa shfartë poni, vesh bëdzuzori, ke vëzatu, bile thashani... Se pe hajdorin të, ku ke haj? Pa i vallohin karidari shkon të liftin sa të, thashani bire bëdzuzori, bire mërena vesh kurt ma kamot, mëra di, aje hesh mirë për mene, kurt ma kamot. Hajde thashe. Hajdore. Shqe në hajdore me i reza? Jo, jo, sa vesh mamoti, mamoti këzat shumë që e përpjet, et mamot hajde, që është të thamë në di, Allah, Allah, mor, jezët. E tani qka u bolë, tani mërë? E tani unë e këfëllë, o bësh, o bësh, dula jem rati u për zëmë, me nërë më thonë së shura pulës, është do. Unë, o bësh, ti bëmë rati, bësh, kërfa shaj e tjetës nuk jake, më lohe ka të shku. Pa u që u bësh, a u dekësëm të raneve që... Pa do në ta në gjithonaj, më ta ka zëngjorin historike, ta është nalë, se të homë me thynëtët, e ti bëmë bësh, më rati, shkëllam. Vesh, kërë ka vërë që u bësh, a, o, është di ta më shkele autobusë i këshërë, tha. I ke shumë krejt me mërë, a me të autobusë zërë, ka polë në që shkele autobusë, aj që po i bjenë për bojë të mina në. E, po aj bëllë të zonën. E që fa po një shëqërë, zë që se po prit një herë, ja. E o këthile mërë që vatë bishë mërëna, e t'ja moti mërë, disi u kështë shumë. Qështë me ja moti që e të fëllë? O nëse po t'ka dhe pe fillime, pa që ta mërë me sytë krejt keshnit. Qëtë më smojë që të... Lëmë të qështë kështë, qështë të dhe kështë. Qëtë të kështë. Kështë me qështë kështë. E t'ja moti betë, se që shë kështë qua, e më ratë ditë që kështë qua, të nësjeni, që në kjo për sytë. Për të nësjeni në të fërë. Pa mëri kalë zake, që në të jodë gjithë. Për të nësjeni, valohi mirë të nësjenin, pa zemra më ratë ditë shkën të shkë.
Qysh i dhe ke zemra fardar? Nuk di zho, pur se na që shëtën më nusë, se një matësa. A qështë edhe i vëllo, edhe aty duftës mësë me rejtët, le tjep shpirët. O që u beqë, sa më randi, që ashtë të fërë, ku jena, te kjena, tha më dak. A ke bërgjëzoj, vëllo, edhe beqë, sa më randi. Shë? A pa pa firmatë, thash nuk o kon bërgjëzori, së kon kërkësh, a për dhe në lutë për uje, jam o të atensione, e ma sa me të mirë, s'kom ditë zho, më randi. Kjo më të rejëtja së sërbaze, së kërë nuk di gjo kështë që mi thonë ajsan, veç kërë o vezat u abeq. Qëre, unë e jëmë konë, këmë desh me pru bukshesh, e këmë desh të rëtavër, tavër, ta zi qapshirë më radi, e nga konë tha me hajdorin, po që kjo gruja jetë e tha nuk umla me himrena. Së këmë di gjo më radi, veç kërë o palu besha. Ope! O palu besha, o delijasht. Pasha, zëtë veç në rita, ku mjek me akthi shpjetin. E ta shi që bëje që më re? Allohe, ju sari. Dhe si shlesh, pa thaj këshish nuk jam. Pasha, zëtë. Po të të mjeku? Pa shfar mjeku, e më radi unës, po di asë ku ko mjek të tash në te dishe në orësër shtë. Mori që atë nga te keni mjeku me që me këndalu. Të bënjesat, ju, allohe, pe maraj shërbet, ka posin në dësët bukve për atrazaj, se po më thot milja bukë së mjëtë, zarku me dit më radi shkaj, shpesh, po më thot që të me shërbet. Dhe që kam ujt me dhe, ka shtë për emocione. O dha mori kyft, dhe mi koqa si fasha për thot emocione, o dha mori kyft, jo. Pa dhe ka është për përin sam, dhe shka me të shkan. A o bo që ashtë dhe, o dha mori. Që shmë në kjo kona tje, pa më bozo mua, o dhe ani me bëkshishe. Me bëkshishe, po pa pa tha, ku më pru bëkshishe për mjani. E ti da, që atë kish pru? Troshte, me nërë me thonë se gotë më pështëj. Që ma kish lënë, që ato që ma motin karidarë. Sa në thëmë kështë njëmë, që a ka posë me më njëmë shkëj? Po t'je paske përzomëri, se paske do më rana? Po mas me përzomëri, që kam që besë, asë përdet kësi pulla pa kry, me jam shmirë. Që a kësha bonë e më radim, këshë një djemë. Kështë në në që vetë atje, botën e shë shpirti, se s'ka posë shep me dollë. Jo, ta një fjollë, një qënë një fjollë, kështë dollë. Se në i rëdha me të vetë, që edhe t'je ketë për masi shpirti, si ashtë kuaj, a ku ashtë. Ty bëndish asë më ka lajmru më kërheq. Oh, asë. Pa tja, pëmër, ja dhët ma shumë anke me mu se me ty. Po, valla, të kapë edhe ty, të gjusë e kërë rëpullet. Këtë më kapë. Ke ka të mytë qërë jam. Zëtë dhe që më... Bëndish e më gjithë të konë që ashtë të madin në me një farë, fri me një farë, dhe që valla, e kësi hau ka ka idhë nuk kesh. Une mi kom thonë kërë shkesh të eri pa dhja ba në mëzo shkojmë bashkë? Ja, u la tha e mor me hajdorë, se kom pite më radi asë në telefon, mëri me shkruas, me letëzuas. Ja, laj pas ka që unë kështu me temel që shtë. Pa thua? Pa ti, me pa shumë ka bozo, asë një dhe s'ka mas ku është asë është të bo. Me pasirë në telefon. Ja, ti, me. Ja, ti, me në thira, pëse s'me më thira ja mu? Pa shra zëti, më trem nuk dive s'mu, asë mu ka lajmruhe, asë se kom thiras. Zdi. Ani thë ataj më radi e ka mëtel. Pa qëpar mëtle, ani ani që se këdhe lifën e ka mëtel. Vëlluhe jasë një unë nuk në ko mëtla, se e pek e ka në qa prashit. O shonë. Pa shonë zëtë, ha? E shonë në shku. Që është me shku pa lajmëru? Ha, të lajle. Ja, ti bezbesej që shka për Gjermani, pa... Pa në kafë shku e lajle për që është... Vesë të loshën e ka bu kërë rahatë së bërën për që orë, jënë atëm, jënë këton të i bezdi. Vëllohi, hoshtë të rënë eshte në buni. Mënë të rekam e zëvëllohi zdi. Erë në zjerë merë. Dhe se se bleshëm i kasimet, jabë dhe prosë me tonë, hotë, hotë, në shtatë që merës që në Gjermani. Ta i ke dhe rife, kanë gjëftë, hajdorin. Uh, më të jam e pesë shumë unë, pa kur, pa ku disha në lësë, ka jam atyën, më shetë rinëre, pa i vëllohet e të... Vëllohën e shabindë, që ti s'pedit që qaj hajdar është hajdor i sojna. Pa ti e dinë që ti ma ke... Që ti pa më kalëzu se kështë e leonë. U, pa shatë vlotë, asë tretët edhe ata koto që pëmë zilën për truni. Aja të menu që të pëdi, në mene i ke që pëdi edhe, në që ata më gjujke edhe muhe, të i bekur të kështë në kofajves, njeve në ava një farë se kletë një farë. Pa, lëvërë makëm vlejke, borë, këm radi u të qytë që në se dhe pështë. Ja, me beqë a heqë i rahatë shumë, ja, në e si sytë ja unë të dhati, që aje një si i pori, si to, je e poshtë, je se poshtë, je me rëgjë, je su me rëgjë. Po, ke onë, aj, pa, valoj, mas gjithë të qeni, valoj, më radi, vë zagorë me i tonë, më radi, po, ke onë, raj, më radi, kom, mas më bone, më. Fara onë, rash, më ri, pa i ke? Pa, të ri, fara, ha, bërë të zarë, a ke po me ishte hajshin. Qyshe dhe jemi një thirë ke onë, ra? U, më radi, ku mos me posë në shkretë? Aj, pas ka rëshid me temeli shkretë? Pasha, dlok, pasha. Jo, valohet, do të me qute me i doktor specialist, kësi që i merët me truqë, që si faru,
ora psikologa që e. Në në këtë bëjë, thëtë vëllu, ju kafshi që se soj pa rovinë. Ja, ja, torë, që të mësu të nëjë uri në psikolog, se aj nuk ka kam i hesh, dhe mi për kamnim. Më e thërke një më, bë, gjithë, o, të mund, të i se. E ti që ty? Unë që të nëse këqësha. Me këshirë vëllohi për me t'ju nëresi, me e t'gjishtë alë shëplokën, bitë dhe veshë, që me t'i fishlu veshë, dësa hatë. Jelë, ja kumë kojtë nënën papuqët, se ju kanë zdritë, se të që fetë pe gjume. Që papuqët? O, pasat, vëllohu, ja kumë shumë, me shkërë qëhe. A mëro plafuni, tha shtrohtët, që të ju të dzanëth. Që shme i kero besës papuqët, ja? Kure e maj? Që shku i romin e në me thonë se gote e prej kamerati, që i roshë që të përma? Jo, për anje në sa gole kështë e kero në kryzës, mëse ke livrit klikirat të... Majt livrit e ka post, e desi... Mësë ka përmi ronë kryzë, e që shështë i allakantja, ja prishtë rungin, ja prishtë. Një me amesu që atje të uri në lëga, së pëthu uri në... Uri në psikologa, që ashtë Kështë të qërqie nga që të mu e trem qatë dëndë, një qka bëma i televizatër në qatë. Kur gjë më smuj shumë me bëhe kapëm, një këne e gjuj për të rase për. Kështë me bëhe, me o duhe. Për ty. Që më dëfë me në rukit këmish, ma shkyti këmish që në ri, që se ashtë një shatë dë gjeshtat, në hune me tja shkyja të hunë, që kështë në bëse se se rëtë traktërit. U vallohi vesh mëtra më radis, se që se kësha shky me bo zhele, me bo ponër, nuk e kësha donë, për jullu e shkem, më dohë me shku, u e dola janë shqit. Se vallohi e me dëruri fatë në ta, shë kja lullës pumat, nëse edhe kja, ka gjë po bëhatë. Se këtë, jëmë e lështë qëka jëmë, shola, së po ma prej kosh më këto, të rje vesha. Sa këtë vynë ty me dronë në këmi i shrif? Ma vallohë e mërë, adi ka dole lështë qëka jëmë, se më do pak edhe me hëkërës. Ma shëmë pujnë, qëmë që ke po? Pak e hëkërës, asëm dhe ke morë me dolësit. Edhe i rafshin zbanesës pak. Pa ishë, në pak dërë që ato tavëllinës, të asas tja je, këmë zje beqa me në zhetet, më lëtë shkem se kete kështë. Dresh që i besin, tja për di që puna është shumë serios edhe nuk kam vakte në mjë pritë të. Lëtë shkem se kete ja kështë shky punën e dërës të shmajt të patentën djatë të shkete. E posh që shkete. Që të kështë shky edhe tjetërën? Qërë këtë jeta? Që e mu që dhe të hatë në mojt e këto? Që dhe sa hatë me ndru një këmish. A në qka që dhullë? Jo, e që dhune dhe shta me shkusëm le. Unë e thash... Me këto kalaj. Unë e thash picitu i qko me dollë, kush pa jo pajtue. Po e pse dhullë kja pra? Pse pat pasoja matrona, pat këmishën e qkine. Po edhe mu plak mi kish shkull. Një grësht plak. Një me. Po. Ku një grësht plak ka musht të. Po normal. Pa normal që zdo ka sa fytje ko pasoja. Qa pa meneti, ti hong dresi plak. Se nas pas Këmishën o duhë me në ruë, kemës me zahab një gojnë. Unë ju nalë am ju pajtu e jë këtu me mja këshirë pasojat. E pasojat e mija kush me vonë? Pasojat e tuas. Se që kështë jëmë ka luj me juve. Pa jëmë su ti ta njetën me ta. Jëmë su lashta me këta, për me ty së jëmë su. E, vëlla, du të më mësu edhe me mu. Se keni me nëmë se unë e loj. Has tret këna prit me orë pjasoj Gjermonijës, që jërë dhe 100.000 belej, bona. Ja, belej ti ka njës kja. Ja po merë vesh më i si këse ka ditë që është i njëjtë i hajdarë, a ki krya të conga, që ka kiti? Pa së në krynë vesh. Unë e pse jam ojtë am shef kësojnë a 50 vjetë, në hajdarin, kur qitë se kam? Po ti sen s'ke mojtë shef se ke nuk e ka ditë që është i hajdarin? Ishtë për me interesën e ka ditë e ka ditë, se të bëhë të lunë viktimën kjo, kështë unë e se kom ditë që është i hajdarin. A poshë zëtë ja ke ditë që e mëmë qëtë? E ka ditë edhe mirë. Shuj. Ku kum ditë të shërë? Po, një dhe se u kom vetë sa hajdojnë në ka kapërqy e ri, pa ta shme njës me mojtë men. Sa Ramoni shkrua, sa Libra. O, zëtë të nërujtë, e ti ka po ta shme hajdojnë të tanë, se i shkoni shumë qëri tajnë. Që shpo kapët kjo në beqen? Beqen. Tu ti të veç kjo ka burë. A, Peni. Peni, valohë, Peni. Edhe ty pat një, edhe ty pat një. Pasha, zëtë ju kanë lonë men. Ju e kanë lonë tonë plishti? Ka ma kanë lonë mëtërën tonë e më radisë për më kohë për pak kërë gjohë. Bash për du me jo vetës. Ka më dojë kur ti qohë në apet. Ua? Gjemë shi se s'po mërvesh.
As kë këllë folë një asë kërë. Po ta mos ka harru me pi kokrat, mos jetë me kokrat. Asë jam bo ala për kokrat. Me që dyja deli me mbo. He, e bo dhe spesh e vjetën. He, gjvala. Për kokrat nërba vje bo, qa përqin me qim. Jo, laj, jo dyja, mos e mbo fshi për kokrat që qopa. Jo, dyja, shke më nga gastuar në nasim, asë është në mërati. Nëse bojmë kërka për daktar. Jo. Vesh me repa me pupas. Jo, laj, se të vesh me repa me sane që shtë. Jo la, unë e sirë dhe me rejbe, se unë e si janisa, pa janisi kja. Ku ma janisi kja? Mojnë pej në hollën zonën e zima ka qitë. Gëmë. Beqa, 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 beqa. A te jam një beqë, ma i se kisha, pa të kam. Beqezari mas beqës, beqezari mas beqës. Po i ty be me shtokës tja prejki, pesin e nga. Zuhti, edhe ty tani zonën e në herë, me qatë beqë. E a përmen emni belgjizori pa të mytë me dërë të mësë e lo. No, në në mërati së është është të lujë, s'ke e vëzë dhe ke dhe të mësë e dhe poshken mërati. Jo, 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 kësoj... Mos të flisht me hajdorën, së në hajdorën e ku më harruë, ma të e ku më harruë. E ka harruë. O, po, e ka harruë kjo. O, si? Së dojnë atë në rrugë të rrugë, rrugë e delë, hajdorën, me po. O, qyqe, hisë mëse pas të harruë, unë e kamerosh traktor edhe tyben. E ka po asozatet me të. Qa është të më radi, se kja po gjithë në zëna për shëllu e shkem për... E dhe qysh për benen jo mu pajtu me 100.000 fjallë? Alloj, bëgjëzore për janjes. Mëre për mu pajtu dhët me folë. Ti mja folë kësojna kjo me të folë ty edhe me... Pam kërku folje kje mu në kësoj heqa. Për shka me në kërku folje ty kje? Se kje e ka njëse pora. Valohë e më radi se kjo me vëgë se unë, në kam ka zhëtë vjetë nuk e frëna nga. Po da një më më të ranue. Ja, ja, hajtë se sensë gjonë, se ti e mësu me këto. Kesh më sfalë një bëgji, bëgji, bëgji. Se pra, une, ju thash nuk ka me dollë pa u pajtu për i qëtuhet, merë vesh. A mërë vesh. Po, në i më radhë. Po, po. Nga. Eshtë i to dhe të kërkëm folje e para, vërëzëtit vërofë se me bo me najtët nushu, ta i s'kam me kanë me najtët, s'kam për Gjermani, unë e jasë si të fikal vetë, të të merë kujtë veshë, mëse bë kujtë mërgji. Kjo pët, eshtë i dhe të kërkëm folje e para, ti e faljave ti, a njeve? A njeve që të thash? A njeve që të thash, më s'pa prish më habetit. Pës hatërët, hajtë qut ashtë i delqanej. Ku për del mëre? Qukë. Ule maj që të në... Ja, ja, qukë, qukë, se kam punë pak me rifën, qukë, hajqë. Ule reshë, qukë. Ha, ha. Ha, ma dërë në një të anë. Ma banë halal lëtë. Ja, halal të mu. Se janë agutë, në një më të... Ojë, qurë për tja, për qita e pota. Pa kjo është e dishtë me lëtë, shka janë e bërë të zara. Mare, anë i ko mu i përshku në qeshë, që atje me talë shudhen. Qaja ajmonja që s'po vjen, e po vjen bëgji bëgji me mua, bëgji bëgji me lullën. Jani qapën kopë një në një veti këtu pro. A dhe kopë më dhe më radin se kënat zate e shpijetim. Jo pajta në në shëmë mirë, jam si të shë juve mirë, mua në pjegën mërzje krejt. A dhe me pi gjëgëm qaj e do të ma vënd, me pi gjëgëm qaj. Po kësme. Edhe me shku e timi a bo për hajbanesën kësojna. Kjo më nërë me të bo ty me besën të te. Po, valla, kësë me të zina gjështë. Jo, ora, beshë nështë, po. Sheta, shë janë estë me blesë. Qakiti, qaj e qaj. Mushet, menja, kur sen s'kanë pasë. Ja, valla, kjo, apë një që kam orë më mpru bëksesaj, më radi bëksesaj. Kështë le në mu fajturë, ta shëllë në me mu e jo në me... Ja, mund me më të hekur u përlojshim, apë që shtë pajta ishim. Pa mëjtë e kina. Hajtë se zderë se the dëmë nabu për hopa, që? Bo në tash për hopa si nga pajtu. Da dëmë më shti me kojtë! Kojtë! Vëllohën që që bjo thëmë. Vëllushka, ja. Që të pushim ma qutë, qysh ma qutë, herbeqa, herajdori, herbeqa, herajdori. Kur të vitë jera herë, ju kalëzaj në juve i bëj planet pjatë jihit. Knosëm. Këna më knosë të këtë në herë kujna kontre, ja. Vëllohë, po. Po i shola. Se për me në më këta gjatë dë gjëtërjuma. Pa, që vaj, pa i në tine, lajme. Lësë dy në lësë, ka vesh në tria që shën akun, ha në danë. Po, kush jam ka po hojri në i mëtë. Në zi që në, pa ja i monë, ja këtë të spisa, këtë pahalu që i bone. Krejta, ja dhe... Vëllë, me ta shtu të mjë një dikosht të të korë pëkese, s'kam pas dhe i se ta shë desho gritë. Pa, s'kam na pos. Mëtër e ka, mëtër... Po dhe po e ki, mëtër e për maherë që e pote! Po në ka është një e rojë... Pa i tajnjë edhe këjtë mutrat e bote, se i mëtër... Për lohën e jashkullin flukën e nashoqë, se mas 5 minuta për tajtër... Jashkullin, pa...
Balneta se kryeta kam dhe përdu me përshu, tishka rahatu e becen të në të hungresi becen, tishka rahatu e hajdorin të në. E mos u mërni me burat një në tjetër, se morëm ju një kush, e mi akno zemrën hasmit. Po qa me bosi, unë s'ka mas besa s'hajdare. Hajtë më se jera atu përshon, përshon. Në kine, vaj, mami, e kine ule. Mështë të në hisë nëllet kja? Qullu, qullu e zdi. Hajtë tira ato lule në beqe në hajdarin, hajde me të quf. Moskoj, moskoj me të prajem. Hajde e mjëtër. Hajde e bërdë zore se që më dhem të ajem e rati. Ro, ha, mathe vetër, mathe. Ma dhem, ma lohe, ma dhem. A përshë se zbën me ngu as lulen, as ajmonen, as këkën. Kër ato gjithë dzekra kanë shumë. Gjak bone, bre, oj, bre, gjak bone, bre. Gjak bone, në shka jem, oj, dhem të emradi se, a besë një përë, kër për bënë besha, po vipi, thamë, emradi u parë. Se ajë mëtë. Pa më ka metë, piktë në herit, kërë se, si kom shqipt, që ta e duhe, më dhem të masë. Vëllë, e s'ki faj as te, as kjo se vishë që dyja i një metë. Po, s'ko dyja, s'ka, po, kur... E e imu një avish për shërë, njën. Ja, për pa e vjen dhe qështë pa shpionat, ja bërë, kjo, ja bërë, kjo, në nuk e nga i mosë. Ja, te kam të mëtra, ja, më shperok, na i sëllëm zemër, oj, për të zëllë. Ja, i sholla. Duhet na po ma rëkët mëtër. Ja, i sholla. Se ma mirë më bjerë mu me kësytet në të të të. Se zëllohoj na dyja këna me mitë jetim. Më lo, ma zi se e ti ma sholla. I sholla zë në gjëmë, sam. Ani, lujë, që kam qa me buve që sholla e këna mirë këtë mëra, ti mu më se ban e vrazë. Jo, jo, që kaj ma stërë. Më se ban e vrazë. E kena me shku në deti. A shkujt? E kam i rezervu hotelin me 5 yje. A në edhe një gjosht për hotër trifën, gjithë tja qërë një gjosht janë gjithë. Për hotër trifës. Po, kena me shku pës në 3 janë. A pas ta fat në 2 janë. Edhe rifën e, edhe këtë se me atë vjetja, më në atin mërë në. Moskë, bëmi kalzuaj monës. E që së të rrita. As monës, as lulles, as këkuj. Pëti lojmë ato tranila tënë të shpia. Allah, hides me permanë se shere të në. E për këm nërvazu më radin, pa kur zëlloj mjëtra, mi shola në ban halal. Ataj se kjo më sëllë me. Shola në ban halal. Se ja ke në zateta atë shpirtë, se pak po jak me lullet. Po, kjo që shto e shkrejt atë gjithë zemër miru kun. Ta ta me dretë, një thajë gëj, pa. Pa qa për dhina foka së kur të jëndet, pa përse që e në metë. Po mundëm për ty në kërkon me shku. Sembla, sembla. Se ty ba, ja ka dënë shkan. A dhe më dhe më për cilë me dhe të mund. Po, Luqka, dhejtë dhe dira. A dhe të bof shnet. Për cilë, dhejtë dira. Fajre, e dhe thëtë dhjet. Fajre, e dhe. E thonë dhe bëthin thmi. E ti ka dhoj. Dhe në ka thonë thuthja. O, dhët. O, ba thyë! Tha si dhamë kërët, kërë ti thamë. O, bas! Bosi! Hej, bas! Të më tjepa, bas! Hedhe, bas! Hej, bas! Ba thëk? Thërë flajt. Thërë bosi u flajt. E në fakë bozi. He he, dhe, dhe, hu. E, ba. Ba, su me, su. Ti kam preka? Unë me sësli uli. E, to, sështë. Su, su me, su. Su, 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 ku janë. Se pasë, su, të knose. Dhumë ja këtë... Uuuu, shumë pas ka këtë dhumë. U kënë ose va dhuj. A i ardhe t'ja? I e dha. I e mjetë atje. Të thikë... Trjesë të unë. Pa përse vjetër me cizme si e i mërëna bre. Jo, drjesë të unë. I e kështë këtë dothe se me të poja në unë ajetë të dy kovë të thënë. A nëse përvi, se dhe s'pidosi. Dothe cizme. Kusë pas në haru krej. Pas në haru të gutë. Burë, pa dhe me lypë. A me të burë se ka të zonë dhe këtë vinë dhanë. Fa mundet e sësë kallio dhe? Mirë kallio dhe. Ta ka thumë thusja një letër, thëmë se lomë të ka bo. Edhe më stare me ka thusë se të avit, ko hadhithi. Hadhithi për lomë fëtë bëzë. Se një të thonë në makë. Hadhithi.
Se ka thonë Harisi. Po lumë futbol, dhe pa tjetë, ari edhe dina ma të djemë të kësive. Ha, ko, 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 edhe i erë, dhe? Qa mi bolë të shumë aty e që bëllujnë? Që sta mi bolë, s'ko ndethi. Ndethi, bazë, se ki marak mi ndethi të holkon. Më thu se të ka thu, si tonë. Qa ke listre, po vetë sa këna bli harqë? Farë horësi o bazë? A listë e horqit? Po, je për dhëmë thëmë. Jo më thonë, dhe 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 ka thonë, më dhe dhe s'ka bo së lomë, fa thonë ja, se fillin dhanë, fa ja prindit, se fillin dhanë. Pa thet fletuarët edhe librat për vitin shkollor 2024-2028, pes? Se të sasti. Ves pak. E pëse të ka unë ty lisën e këtë zonë savë? Sarë mërë e dhjemja, thëra të skrunë për makinë, e... Qyrë me, vesh ty kej që të dhina? A i se ke potit Harisit, edhe 50 fletë e kitë Harisit më datë. 50 fletë. E... Kej që të do të mi blje për me shku shkullë? Po, Harisit, ta ne plus me potë baskitë, e ke hongës baskitë. Baskitë, sa piktyrë e dirin pristinë, u dhista mi blje senetë. Kytë ka me dhimët. Po e ty bënd ti mua rakese, ty bënd dhvynë, po ti s'ke dita s'a ke lypa, s'a ke buas haj me det, haj që pa s'ka shkru këtë. Qa po dhvynë ty ma shumë, kalëzëm? Dë fleturëm me dhja, edhe dë fleturëm me kutia. Ma thëmë ti me kutia, tha. Mu në thjesht me kutia. Me kutia? Po, a mu në thëmë i blim. Po e që po shkaj me herë për ti ma. E, bothi ja ma i mirë, bothi ja. Dhëna. Në thasë ko po dhe, në thasë ju ka dhinë, i thohë dha pëthonë, i bjetë. Kusë, a të anë më në kështu si bjetë? Aj, me delaj. Ta që dreshën që me një gjëgjeta. Që dhe ti në jashtë për kërë për këtë fletuarë me kutia. Ja me kutia, të ashtë me vohë. Qeqë, qeqë. Qukë ka ndonë gjumë. Pre të makë vrepë që si lëdhë, shë atje kemë garnish në naltë. Unë që i kom pështë. Lë dreshë. Bathë. Residiri. Për rotë ke shua bathua. Pa të pashë i ke rotë, për rotë si dreshë. Si dhe në që konë garnisht da t'je krejtë. Se ku i ke poti drjesë në që slenjë. Me t'ju i be qështoj, para menoj që qështoj rritë drjesë. Su i mërë kë flakë t'ju jetë. Sa i konë që njëri flejë. Pa, se dita onë sa konë bonë. A ki e mi bli fletuve. Kje, se me nëzi gjeta, kapi. A i bli e dhe. Dy fletuve me kutia. Sa me bo për dhejtë e lotë, o basë po, s'po kam thore, ma se për s'kejnë s'kyve. Kjera ti morëm ka daldale la hile, si nëzikere. Tha me boba, i ke bli, a? Po, po, që që aty i gjithë. A, faliminirët, bosë, ja, ma i mirë. O, vetë një basë e kam, 30 bosa nuk janë. Thyrë, thyrë, thyrë. Ne, ne, basë më livdo tash. Po, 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 të livdoj, faliminirët, thëmë i thona, bosë janë të rritët dhe dhega. Thëmë i ke bli këtë fletyre, dhe pasë a dhëti, më dhëtja tha zbanë hethë me orë, pasë fletyre me kutia. Ani ta thë në skënë. Përshëndetje më thuse, a jeni urë të pregaditur, jemi odhur, a i keni blirë së ty edhe me kutia, i kemi blirë dësëpa. Bravo, sot mokuj, dhithi e urë e pregaditur, dhithi të livdanë ba, sot dhithi ka pëthu, thmin e pregaditur. Pa të e që ashtë të pregaditur. Të bëthi janë, se me kun arthyje, se më budhure për këtë dhëthat e klothet. Thaftu, që e fletyre të më dhëthi janë, dhe... Që o botash? Ku janë me fletyre dhe të me kutia? Që e ku i kije? Po ku janë kutia të abat? Po ku janë kutia të? Po këtu si po t'ke ble me kutia, bre tri e dhiho. Që shtu anu, që shtu anu? Që i ke ble atë? Po pasha zëti trosh. Me kutia nuk janë të. Qush më resen me kutia më? Drije, se ti hunk dhyte thërit. Dhy fletore me dy kutia, qëre. Një kuti,
dy kutia, një fletore, dy fletore. Fletore të komple me dy me kutia, qëni? Ty mene me kutia, fletore me kek dha, për këtë në kek dha, pa! A jo thëj mërë kutia si ty ne? Jo, mërë thëmër i dresit, fletore me kutia, mëdhana, zë, i ke plia këtë Me kutia ti bleva me nxizjeta, kutia ta shtë mështi marrë një njëksi një se e mora. Me më thavina, me kje, tha, ta s'kur t'kaj, e do thë nga më thute, se s'le t'yra me kutia. Qa, po, qa, të qitë me qka? Të qelë më shuzja kutin, hani bashka të, klosti. Po drejë dhe unë, dhe ato dhe mu dhe ty drejë dhe unë, tre dhe. Se më me të hongë e dresi ty? Dhe fluture ke dhe, thot! A si, po të me hongë, se më me hongë e dresi mu? Me të hongë e dresi e tharë, thë fluture me më thavien. Oaj me kutia në që është të mërë vesh. Kuku, në njëri pa thëkëdh, njëri pa të thëkëdhe i e. Se qërë që pa këti pa kry në shkollë. Se të bafë. Në minë e bone. Se të bafë, njëri pa thëkëdhe. A po me ditë në maspojnë cëllën hamëm klos pa del t'i bre? Klosë në nënë. No? Uh, no. Në unë dhe bronë, në të me të rëdhanë. Jo, no. Dhe dhe lëdhe një ma nona, lëdhe Lësa e nëndë, shikë. Lëdhë. Gomak. Tha. Këthilë veç pak poshë, shvetja i e sigur që në veç për ty që të keqë. Pa, pa thyrë o bath, moke, të dhesa janë thonë për moken. Po, nëna janë, po i pasha zhvet, ja ta s'ka kanë mirë. Tha. Liber matematike, një normal, një për ushtrime. Thyrë, bro. Fizik, kimi. E? Teknik. Fotografi, geografi, histori, gjushqi për dy cofa, një për ledzim, një për shkrim. Për dhe dha. Qa kjo filolevilezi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 z
zuhe se ka shkruhe. Tani fletore rafshniker. Vada po. Fletore të mdoja o kotër. Qa kjo o kotër, audia? Shtar, audia më. Kërë kanë thunë me bleja? Ju më faki edhe po e në të fletore të mdoja si buj më strime. E që shë o kotër, po kësi kjeri po thërka? Pa farë më thpo të me lëzhu. Qërë tani, qërë, kësi thërë? Bosi, sërë bosi, me të thatë unë basë. Vizatim, numër 7. Po, përdo, vizure, su këtë kërënë, vizure, ngjyra tempera, flamastera, lopësa, lopësa me ngjyrë, plastelit, që ta harë plastelini që për ju vive? Ata, po dhejmë, së në klopë, po bojnë, a dozë për t'i kore anonjë në tjetë, klap, këva, po dhejmë, ata. E mërë me ta blejë, ata mu gjujë në klasë. Po thëtë, po dhejmë na me ta gjëzin a dhejë, dhe klasë. Sa për që ta është ata? Po këthe me vëzatu, po na nuk vëzatu e në basë, na vëse bojnë a dozë, e ja ku në një tjetë në kjetë, që këva, pa t'i vëjmë klopë. Po t'i bënë ta blejëva që ato hisë? Në bënda bleva. Sërë thonë të në thonë për thkruun, thonë për dhyra. Qysh? Për dhyra. Për sa? Thonë të për dhyra. Adin, thonë për dhyra. O. Qa po thonë e bramak, kësi ma kem shtilë. Dresi ta honë kytë, në thonë për dhyra, më dhërëth, më dhatu, më dhërëth. Thonë për dhyra? Pua, me ekstra, ekstra, thonë për dhyra. Që shme qonë për gjyra, për që e një po për dobre? Ka, vetëm thua, sen, hajtë njefta. Në që një nga ndeje që qonë të këna posë? Pa, e në këna posë një, sërë, sërë, thonë të në me dhët, thonë të me dhët. Me rëtë? Për, mos më ke dhëtë, të ku për skrunë, mos më ke dhëtë dhëtë, fatë, me ngri me dhët. Rrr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 r
kanë mi omor. A ne blie bu? Se të vithin e blie, se të vithin. Pa shazve t'i e vithin. Ha. Po këtë që t'u e për mi blie, do t'me shqit lëpën me zilë veç. Ku batha në thako dhe baskia. Nuk ta thetë edhe tjetra më tjerë dhe përre. Sa vre dhe baskia, pa që keni bashkë që t'u e? Pa baskia maj vëgjel, a je bo t'i bëdo dha. Baskia ko të plithën dha këtu e dhe të rizin fëtkësërë. Fuh, gëzë e ku, dhaaa! A, shazë e të kurja. Se?
Jo, pasha, zoti, që të këtë mi morë, thuj, lene këtë, lene këtë këtë farë pune, shkrim lezim ke mësu. Buë dhe mu pëmë ta, ko e ka, ah, ku je makë, e dhe. Se dhe burë. Mos me thkut, këtë du. Atë këmë thomës pa për me më burin mo. Këtë ta ko basë. Do të me kërë shkollën njëre. Ngote e kam, nuk të njëm, tha hyra. U me kërë shkollën pa e morë të e bedrejës, që me zhjetë të e unë pa shumë basë. Edhe më tharëm për stinë, krejtë të kemë thkut me bre. Thu thkujna. E që tu e si ku morë me s'ka e në qëri? Ja, pja nune se ti hanë. I hanë una me thavinat dhe ti lok pak me tomër dhe këtha këtu ju kanë dhohë vantë. Jo, jo, kotijat pa fletëret, s'for e janë, pa thamë halakati. Pa këtë së janë me kotija, bas po me zia. Lije po dhëtën edhe të se kërkasi e thëri nga ndrijësit thëri, se zë njërë vatë këti prisë. Thërë bre vdo, njëri pa shkëllë, njëri pa patë të mësimi analfabetin këse den, o dëhë të jam, sa po thojnë dhe vëtha, po ki kësë kuptan. Për ka një të fojla po me ditë? Për në thusën bre, a? Për në thusën. Qu shkojnë a fronë Prishtinë i morëm, nështë pa shazëhet i ma shumë smarë, vetë që tu? Bosë, bosë dhe mbosë jam. Për shkojnë me traktorë. Me traktorë? Po. Skojnë. Ajë s'ka për në gotë t'i shkujnë. Ani pasaj për mos i thidhme. Jecë. Po dhe i basë. Po këtë. Kënë, në unë da gjyë që më t'i bëmë për i marrë vesh. Në stilë e lapsë. A si. Po thëtë me moje t'hullë. Po që ka lidhë që farë moje e, po ku ka moje t'rashë. Shekëti. A e bo gote? Po, së vete që e të ranu me qizme që pëhem rana? Pa, pa, s'kjojna përstin. Po, që ako lidhe për të qizme të ke mujtë për jashmi matë, jam rana këtë? Pa, sa, hajtë prehtë se të dresa të surë dhe të më dhjeti. Të ka po marak të thuj komë të unë a jetë e që? Pa, dhe të më dhje, dhe të më dhjes, se? Qu, hyko se e bo në helo, stepin si kotër jonë, si e këna lobre, ku? Hajtë me dhe, hajtë. Ejo me këtë shkollu këputa me meradi. Zëri zi këto herë se valohi. Së shordën këtë nëzet. E me më thonë kap zhjeri fytit kërë. Per kanë. Per ljullin. E shollë nuk në bunis. Se për peshmën tu nuk e një. Me fri me rif. Të ta ka zati shpjetin kërjeri fadis. Që është përdi me hi këtë fatë një është asimbe. Ku që është në sëva këtë me prejkë. Se pa bona të lojsh me këtë fanë. E mërë zëtë shola nuk më që zëti më zëtët në këtë lullë. E me ma frujmë një herë me zëtët të kalushen. E me ka dushua nusë që të pështër ko. E shola i qaprasit i doj. Që që të nëzirë dhere me baglon kësha është? U, mërë, dishtë heshtë. Re, pa, dishtë. Pa, shëtë një shëtë. Që e halakot, në që imë shëtë dhere. Edhe më zëtë aji, mërë, dishtë, e më halakot që... Pas me konë njësia speciale më që ishe dhere. Ku, s'ke shka, dikishtë. Po, zëtë me konë të katë qa. Jësh, pa, heri, me konë, vallo, e seri, pjallën, vërë, me thona mujtë aji. A të ka tërë këthët në të nkatë më shojshë. A përdi, mërë, që Ku kime të të shkohet, oj me radit e kopi, e ti bi, e të mëshojnë me dësë dëkrave, e të mësë e me radit, e të mësë me ku e kjerin, ku? Ki mëri që e të ranu e? Pa kaldua me në telefon që orë dhe ka mu me, e zëzë. E që pa da pa me bërë? Bema, ku i konë, a konë a i sa në vitin t'ja thej? A i ka prek të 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 lesë të... Ti thej me radit, të gjuj, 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 me radit, ka vëllat telefon, mërish, mërish, ti më ka vëllat telefon, me fulla me të që të fa, nuk disha se mi thonë bas fjallë me tua, mas 47 vjetë, do më mdoj me radit, kush me me do, Be, ko, qa je pëse rrukja jetë? Se moj qa ka bo, moj qa kije? Me që shë kësh boj që shë kësh qëtë mëri burit plak dhe zbojk. Ku me i ka qërë? Po që kësh halakat lë shkarë që ti ki ka të vje shkull, halakat Facebook i kësh qërë, që? Qërë bëja që në mëradi kësh? So Facebook a i kiti a i qinqe? Lë shka jam një të valbënës një temë në tash...
beca, sa ero i beca, kësër me nati, halakat, halakat. E që kë? Si ka tha, bohë që Facebook, oj, lule, me ta pru allohi, me të zatit, e më radit. Cili më jashtë që kë beca i trajë? Që kësërë më, hë? Që së të shëngëri? Qërë e mustecët? U dresi mustecët, ja ha. A, qërë Allah, hi. Që e vyti më i këti Facebook-o? A, që e vyti, që e vyti. Pa të kalzova, pa shka me fënë me mëtërën të une. Pa shka, zëti që të hungra, slash, zëzë, pa i thonë. A i thë. Asoj, shkova, pa të dojtë, se po martu e di, mu e tresi i kësë dojtë, që shtë më tha. O drejtë që krytë, ja, unë ka shë shaka aftilë me tre qikës dojtë, që më smiron fije ti. Se më që ku po smiron fije, më e tre qikës dojtë, ta. O, më, pa të njejta i kanë qika dojtë. Pa, e zak, bon e mrat, jam shëtë që zënë shka aftilë, la ordu pësillë, mrat një telefona në disë aftashën. A ma e në gjali, tha, di telefonin, se ba që besë pa dhe me gjithë një të zhorë, shëk të mrat një. Që, Allah, hile kësha e ka pëlqykoj në i fata, e ka sukur shë asë i falë. Nuk më jetë dio në kërkoj në i ka pëlqyj, që i ka pëlqyj e qyshe. Në nadi se ti ka të vjerë shkjën dhe kje. Po nuk më nështë e me po Facebooku në beces, ku në i ka bokë e lajtë. A pëlqyj e shëk, ka në kërë shëk. Shëk? Po shëk, shëk, gjëllu e shka jem. Shëk e pas ka arifin që të... Shëk të odrisë që hangë të fashtapi që të hërë për shka pëvynë e ato li. Sa drinë këtë fahrushin që për në rrymen. Shëk të të sielë që të pjashe fotografinë, më radi këti të sielë që... Të nditën me tanë koferin që të ata kanë bo vetë. A pjashe më radi edhe këtë vetërënorin, a vetërënorin e lëve pas ka shëk, shëshë pas ka qita të vishin, ma shëllë, ma shëshë pas ka pëvynë, lëpa. Kushe më radi? Qike... Aja këtina! A do t'je pusik me ljurja ka shti! Që se ko e më njën? Uja bre kja doktari qa ka ka. E dham dhe. Po. Si që ka t'jeshte me beqen? Gra. Na i blëm i kalim dhe. Vam që i kanë reqë atë, pas kanë Facebook. Se, ki që ka di. Se ku pa goti pas kanë e të dhajë. Gjaria, ha, i shko mas t'ina, në shko i. S'pas ka 5-10 shëk, vetë se pas ka qëllë. E lullja ja qëllë, e më randi. Uja qëllë, shavur rëngësoj që s'lash, pa e rosku. A i then, a i sen e më randi, pa të nëte. Uo, s'lash zes, pa i thonë, këtë veç keshke. Qa? Veç keshke, thutë i sen su bo. Koko më randi që e kësha vri. Kanë me aj? 4 ditë me posë, unë e ri, lullën. Pashad, lotë hasetit atë akotën men. Uo, pa të ri 4 her lullën, bre me smenas të kësallon. Pa t'ja përshë që shumë ka morë me thunë dobe... Me lullën shpit vendja, e trenta s'ka kije. E qysh më ma bu këtë zez më pleshje, me radi mu do me njeri... Po më nekën të kësër shalla hëllë kjo s'ka faj, po ko faj besa, që i kruët ati bëtha me qërë Facebook pleshni, që mu t'i pejvynë atina. Pa nështë e shuje që jam u moj mashtru me radi, u mashtru, po ko se me kësër... Ko shu mashtru më mëri? Që shu ka bo pika e bëgjëzore. Ko që shu me mashtru e të burri plak, pa që në kërta adoleshen 15 vjetë që më mashtru e? Se ka i mëra djepë, se thymë pjo ku bo dëherë fëmi? Që po masrish? Se shë të vërtit që kjo heqë? Që vërtit? Nuk është të vërtit, më bëgjysh jam me gëjtë të vetë ka thonë edhe e komunikur ka thonë. Se, po shpitrame. Nuk është e vërtet, thë kësë njëri bëhet dyherë e thmi, se fejke unë e kërëm konë thmi. Pa bëhet bëdollë, thuj dyherë bërgjyshe ta. Pa bëdollë, pa, nga, nga i qiqe, kërë të letë dikësh, bërë të abjate nga, se që shto të mos ngusë, si e kërka heqë, i ki punë që shki kje. Bërgjyshe thejke kërëm konë i vëgër i më konë thmi hjeshëm. Nuk ka ka përqyjt qik, as nuse, as gru pamputh në dy faqet. Se di më plak, as gru e jam së pamputh, se letë halkën. Pa shfakut. E ku dy herët mi? A mami. A shkam që ashtu me qupë, ma duje më randi se vështë pëmë sirpe në vrëze. Tuk pëmë vjenë. Vjetë qyqë, si atë që kusë dhe me mletë, me përvelohë e vetë pajkije. Pa që shkam faje më randi, pa me këtë rritë tonë, a pështë e që në shmeta, mo pëmë që aprasit me randë shpes. Oj, më radi të loshë dhe ty pa vi pa të baj. Musnet... Jo, pa musën pa të loshë, s'kisha më bo të loshë në qofës pa të baj. Snet për bërë, më dhe trajem. Snet pacë. Pështyve me këta ujse, pa bo dhe këtë shkollë, a vjena ja zakë bonja. Jo, ma ja e tha pa buj. Kësh mëri pa buj. Mëri darë se më kesh më tre qikës dojsë, ta martë u heta, fe ju heta ty i bëndisa. Se më tre... Se më shumë interesej ka
Ku me i pagu? Po, që që të, kësë me dhëtë si kam ymer, unë që të nqesë që të vendë që të, se me i bebuj të qatë kje? Dhe i vjen lullja me posëm, jo, jo, shko e mëra di po ta zatetë në rinë tonë, në tipo të hove ki ku, që të që? Qa ki me i mu zatetë në kom fërë me ta, ja kom rrish tyren që të s'kom lënë zesë, pa e tonë, që qa zatetë është i me ta? Hove ti mëra di për pa, unë desha e me mu. Nuk shkoj më radi për të hoveki, e për të hoveki, që të ma bjenë që jashtë të kukë, ka veqë që asaf të më të përmë hongë në i pëmizë. Nuk është të që probleme që ki me flejtë ti, po qka do me nërështë me të mumë për bolë me lullën. Që me qka do me nërështë me radi balafa që me së me së i me që është të që është të korekt, edhe vjetë që adi është me telefon, se më rrështë të gjorë të mjë, këtë gjorë të mjë, qërë e besën e ke qitë të rep. Të ke fundit anë qka që ja ka qilë, qka ka ndodhë të shepa s'ka qitë Facebook? Që është më radi qa ka ndodhë, apo ki shefën e këtë të 7-10 martirës më nërë me dhu më pëshur të. Po pëse, Mari? Ja, lë, s'ka, mjë, s'ka ke hezë mirë, au, me në dhe që ma qilë dherën e po mjë apka. Ja, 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 më radi si e kërë. Ma lurë për dhokra, për shka u bo, shka kje të është i keqë unë, shka ka ndua. Se mi asilëri a ju e të mëri burë e temples, një se së buëken. E pa, dhe të këtë rrishë dhe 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 kështë bo shak. Ma va, kja e thëtë nesra, ma se trajë dhe kështë ma najtë dhëm. O, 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 ta fej kryte të Facebookun që shak i e. Allo, e zikur ma ka shilë vërbëjna, ka shakmat. E te pse me posë Facebook e bje qa ja? Në sas, po bajt e demë radi që atë për këshirë dhe forë zhuta për me qëtë zhika do në mërë. E lajko qëtë mi këshirë? Jo, jo, pëse ka qëtë maheret me radi. E pëse zde që këtë qëtë maheret? A, po ta është pëse se ka qëtë maheret, kërë e këna qëtë lënë, te aja, i monë, e ta në rane, këna qëtë lënë, bje qa du me qëtë. Me qa të përre... Vëkë kifaj, ka vërë vëkë mja qëtë bje, se zbë thonë kape që kërë kipë. Krasë, pa, krasë, pare të sytë. Lakeratja kështë henë. Shëshe, pari të sytë. Banë e shokë. Shëshe, për që ta ke qërbi, pari të sytë, ashtë me në fletë. Së më leval bjoda, mu mi pari të sytë, zëtë ditën e këshë, E më gjojë qysh me qa, pa të s'po vje me flajt me besën, oj, më radi me një gjëtë nëmë. Usha u lakur nuk vje me flajt me besën, me gjëtë të tomë, a për një me vete gjëtë të fëllë, se me flajtër e me besën? Fjolla për vjen me një e më radi gjëtë nëmë të njerëm, o, ti hokë sa durë të buta, oj, më radi runa, zëtë vesh kër flakëran. Në ashtë aty të thethë, mare. Kuj ka më në flak të bordha, për stekon, dhe këtë, e hakë që të tatë me zëtë vesën. Anë mi po, këshërë ma për stekon, se pa më ke mandafë, që këtë i mandafë. Që shkërë shumë thëtë, aho për stekon, mu, a varë të mërë që tri herë. Po, për dhenë majtë të këna për i thethë, se ti nuk mu në kiki onrët, me diki të rëndrejtë si të hëngbesu, se a, se kam dur të buta, unë i kam se sharë. Te pi vetën e sa, më nëshmi kontrolu, unë ratë që pa du me po. Sërë, unë shëhesh, kërë, unë pa shë zgonë nërbalë, kënë usëm, radi zgonë ratë të po, unë në kemi në trasune me po. Ani me një ka i thikë, o, afrov, afrov, thashtë që a thyrën ati kojnë anë i shkën zëbulë, e ti a bëjë zëtë parita, po s'po këdhe e shmeru. Gjëtë notën është po shpur, në radi, gjëtë ta ho dërën, o, but, o, but, kërë, ati, kërë i thotë but. Së në gjashtë të flekli, që jam ka është, ka u që, ku ka gjashtë, qërë tja. Dhe që pa taj ka but, ej? Kalëtën, po të kalëtën, e më në ti, kërë është, dhe që pa para me ndonë. Ja, loj, dhe në më dozë, e, kërë është, dhe që... Po, hëllë, mjone, që, e shkuna 2 euro, jë më rahatu, asë në këpashe më ondra, asë gondra, asë hecë, jë më rahatu, e. Lumja e rusë që shku. Pa që është e morë dhe këtë vredom. E, mërë rusë. Një pasha zëti, kërë të është, kërë komet shtirë ty. Kështë e mërë? Beqa. Pasha, atë vlotë hashtirit edhe ata katër menë që i kam gjithë. Me rëktyne jam. Nuk e ka kakita, se ka kakitë dhomi, se vetë atë që e shkojnë në pëshinë. Se ja kanë me rejë, me radi. E mja hjekë me onrave durë të buta, dhe botë, o, se ke botë. Beqen me radi. Ja, jemaj normal që këtëm, lasdim një shtim belet, blesni, pa më radi, sa më i ke prekte duke të veta, bot, o, bot, sejke, o, bot, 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 o, bot, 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 bot
Kur ti dela ti xhumi, thuj jarë, unë pasha zëtë, ja kom njës me sakit s'pa anë në përshme, zdi qka u bo, unë thuj zdi sanë, me të shë sakit zë në kështë pati. Shtëni ato u të në palcë. Me sakit. Ti për në kapo, unë ramo, as me nëzirë, as pa nëzirë. E këshime morë me i breshë me të bo kej calot për fresat, goti dim një erë, tash më rati, edhe me bo për fres. Hajde, Alfred, Hitchcock, hajde. A pa që me bullë, e shka jam patu, ma më mlemë në milici, me sakit. A për në bëtë, bëtë nosh, bëhot, me ndisë shka. A flasë edhe në më radi. A ta dhoni kërë për qëtësim, se ty me një kërka. Julli, am ka në vrëzu shumë, e më rëzë më se që me ordë. E më rëzë që e me ordë, e të shkuj. E të janë gjithë që shtë. Valla, ahi, e sa të jam më në që të me kërë zgodzan. Kësh më radi. Shma e shpet vetë më jajë. Vëbë, ja ja gërditi mi prek telefonat. E huj, ja nuk e thamë. Jo për telefon, ke s'ka bua, dhe një fulla bëllë, shtë nërë s'ke posë ti nevoj, mi a prek, bëjë që s'hinë, s'ta kanë, nërë telefonin. Qa thaj, ke radi, kallëm në isa? Pa, unë e kërë gjësë më unë a thavesh një Facebook, ja si, nërë, po të kërë gjësë një Facebook, ja ke Ja, tu i bëse për me, në vesh keshke që të si përli, hamke gojnë, aaa... Se se beshe më radi, kështë i kësha rokshtë, lullët, tëngë më radi, ja kësha qitë me blëmba, me dhamë, me sëgoresa, këtë kësha qitë e vërë. Për t'i rrë për muë, sa hi 2-3 heri bo në tërë qëtë, pa i t'i bë pola si hëngë që jam të fëllë. Jo, jo, pëse më radi në qofë ma mua... A, ty bëni kërsit ke për atë pun, bile. E livdoj sa anë në rësoj që sërja më radi, sërja më radi... Një qëtë hëmë këmë thomë ose gotë me ma livdu se se nxeti që qënë gjahone. Jesu që janë, që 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 pas në ka bo e rip, të thotë, e rip, të thotë. Po sha, zëtë të jetra nua, do të mi morë senet me qëtësi. Po më në... Qëre, une nuk jam këndër të bujësat dushtë e dhe që muhe... Senë së më përgjën me konë senë që të të lotë zëtë e bojë vlaf e knoqëm. Ti lullën pritë, së është problem. Most hadërje si me që u dërë, se nuk bënë. Se ta kalushim a kalon a manet, qatë ndodhë me të përgjësine e kamonë. Edhe të hongë, dërje si më gjërë problem, une me zërë ju këmë hi këto, më qesim për këtu i do të më rrëdhën e në katon atje. E, je, mos ga bëmë me të rrëdhën. Plus harisin ma lën jetim. Më se përkua, me radi që so më kanë vre du, sytë me po atë njërë. Po me kone i përshema është të dojteve, din shtatërë së të zinë. Shënë vre du me po harisë. Si ty me gote është shtatërë i këmim. Aj nuk i ka goj, ka gota ka lushët, aj njërë shumë katë. Se lullja të gjakë bonë, hitë ka gonë në zërë. Si ta shtatërë, kërë vi në gjyshe, bo ma si detyrë, bo ma si detyrë, bo më dojë këtë. Iri, pja kam shtatërë, të t'i kam e hinë shkullë edhe. Pa, nërë, me nati se i mira, i djore zhut, loj dhe sytë, me pas kam rëdu që ma e t'i di se pak dusponimin nga djore. Me qëtësi, me së hame ta, me të mirë, se gabon, Iri, aja se ka qëja ka qërë, për t'ke qëja ka ditë aja, që aja ko me shërë beqa, se une më të kom thonë që qaj beqa, i ko sytë e pisit, për ti, ja, për dhe këti, e, qërë të qështë delë beqa. E ty do të me konë kapil, minë respon të ua ka dal-dal, e jo me stop zka! Një qënë herë, konë thonë.